Ky 1 maj, dita ndërkombëtare e punëtorëve, i gjen shumë nga pensionistët Durrësak, por dhe pensionistët e tjerë në rrethe në marrëdhënie pune. Kushtet e vështira të jetesës për shkak të pensioneve të ulta i detyrojnë të vazhdojnë të jenë në marrëdhënie pune për të siguruar disa të ardhura më shumë. Anesti Dhëmbi është njëri prej tyre që pavarësisht se ka dalë në pension, vijon të punojë si taksist, siç deklaron dhe vet, punon për të mos ju bërë barë fëmijëve. Nuk më del edhe boll ka ndihmu dhe kalamaj, se u torturun dhe ata jashtë shtetit. Puno, dërgo babës këtej, familjes, edhe sa shumë, vetëm ajo, se nuk më del pension. Dhe ishta të punoj, si mund të temu që mund të ha, mund mos të ha, po do punoj, dhe ishta dhe Po në qoftë se ha mirë, mund punoj, po nuk më lejohet me ligjin që të punoj. Sipas Instat, forca e punës për grup moshën mbi 65 vjeç ishte 27% në tremujorin e fundit të vitit 2025, nga 23 që ishte ky tregues në të njëjtin tremujor të një viti më parë. Nga viti në vit, numri i pensionistëve në marrëdhënie pune rritet. Arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse pensioni që ata marrin nuk plotson kushtet minimale për të jetuar. Detyrimisht që të jetosh duhet hash, që të hash duhet punosh edhe ky është detyrimi që ata shkojnë punë. Pa mundësia që të shkollë kurse për mundësi që me lekë pension. Ka mundësi, se jetoj, nuk ka mundësi. Nëse kushtet shëndetësore do ja mundsojnë, Anesti do të vijojë të punojë dhe për disa vite të tjera si taksist. Si puna e tij janë dhe taksistë të tjerë në Durrës, siç na pohon jashtë Kamrës, kreu i sindikatës së tyre, sipas të cilit 10% e taksistëve në qytetin bregdetar janë të moshuar në moshë pensioni. Anesti shpreson që shëndetit ja mundsojë dhe disa vite të tjera pune, por për bashkëmoshatarët e tjerë që janë në pamundësi për të punuar, ai shpreson vetëm diçka. Inshallah u ngret pensioni, se ka nga ata që kanë dalë pensione s'kan mundësi që të punojnë.